Të gjithëve jemi së bashku drejt për së drejti në Sot Live në Shqipëri deri në orën 14 në ekranin e Report Televizion. Pa humbur kohë do të ndalemi me disa prej zhvillimeve kryesore. I ndjekim së bashku. Bën 25 vjet nga nënshkrimi i marrëveshjes së Kumanovës që i dha fund luftës në Kosovë ku u vran mbi 10.000 njerëz dhe 1 milion u zhvendosën. Me hyrjen e NATO-s që bombardoi për 78 ditë forcat serbe, u vendos dhe misioni i përkohshëm i OKB-s në Kosovë. Kryeministri shqiptar Edi Rama ndodhet në Prishtinë ku do të marrë pjesë në aktivitetet që mbahen me rastin e 25 vjetorit të çlirimit. Ai u prit më herët nga presidenti Vjosa Osmani, ndërsa në ceremoni janë dhe personalitete të njohur si ish kryeministri i Britanisë së Madhe Tony Blair dhe ish kryeministri i Italisë gjatë luftës në Kosovë Massimo D'Alema. 4 persona u arrestuan pas tentativës për të futur mbi 35.000 euro për mes portit të Durrësit. Bëhet fjalë për 2 shoferët autobusit ku u gjetën edhe parat, Denis Meneli dhe Agimi Drizi, si dhe 2 të tjerë që morën parat për të mos i deklaruar në kufi. Brenda muajit qeveria do të rishikoj buxhetin e shtetit duke përfshirë një garanci sovrane për bujqësinë dhe një paketë ndihme për shtresat në nevojë. Pritet drafti me fashat e reja të tatimeve mbi paga dhe paketën e mbështetjes për të punësuarit deri në 29 vjeç. Rezultatet e zgjedhjeve në Parlamentin Evropian tregojnë se partitë e qendrës, liberale dhe socialiste ruajnë shumicën, por fitoria së djathtës ekstreme u dha goditje disa qeverive si në Francë dhe Gjermani. Macron shpërndau më njëherë parlamentin dhe shpalli zgjedhjet e parakoshme. Në zgjedhjet për Parlamentin Evropian, partitë greke siguruan 21 euro deputet. Partia e Mitsotakis mori 7 deputet, mes të cilve dhe Fredi Beleri me 235.000 vota. Në një reagim nga burgu, Beleri tha se drita fitojnë mbi errësirën. Luiza Gega humb fronin si kampion e Evropës duke u rënditur e pesta në garën e 3000 metrave. Në kryeqytetin italian, si kampion e re Evropës u shpall francezja Finot, por pa arritur t'i afrohet rekordit të shqiptares Gega.